Tani kthejmë vëmendjen tek gjërat të cilat ne bëjmë me shije në këtë kuzhinë, që janë recetat e zonjës Vjosa. Jona, mos bësh zhurmë atan, se po punojmë këtu. Po Jona ti këtu. Ëh? Hajde këtu, do vish? Jo, s'do vish, ëh. Do punoj. Do punoj Jona. E ka kështu justifikim, vjen në fund pastaj për të ngrënë. Sigurisht. Ndërkohë, rikthejmë vëmendjen tek recetat e ditës së sotme, tek recetat të cilat ne po vijojmë për t'i gatuar këtu në studio me zonjën Vjosa. Receta e parë është në sobë, pra në furrë më saktë, dhe është duke u pjekur, një gjë shumë e mirë, shumë e shpejtë për të gjithë ju, sidomos unë e rekomandova dhe zonja Vjosa, pa diskutim, për fëmijët në mëngjes bëja në jepja në i bukën me vete, le të jeni të sigurt për ushqimin që konsumojnë, aman se çfarë po na dëgjojnë veshët në këto ushqime që kemi për dallë, dhe tani është receta e dytë. Po, dhe tani do m'jap shikrim. Duke marr? Ja. E di, e di. Duke marr si e doti. Ja se pastaj e rregulloj unë. Atëherë, do të bëjmë një shingji me bizenge. Sigurisht me mish viçik i bëjmë shpesh. Unë në fakt shpesh i bëj dhe pa mish. Për mos me thënë që unë gjithmonë bizelet i bëj pa mish. Sepse ashtu më shion. Edhe mua. Dhe, për t'i bërë të përsosura, do të mjaftojnë vetëm këto përbërës. Qep të njoma, një qep të fat, jo shumë të madhe, bizele, këtë, këtë, edhe këto. Që janë? Këto, nuk ja vendos fare. Se si t'ja vendosë të fare? Po, jo, unë, në shpinë time, me këto. Tani jemi me një edukacion, me një, dy, tre të... Përbërës. Ok, shumë mirë. Të panjohura, të njohura, bëj si të duash ti. Ose me një problem që as karrotën nuk ja e vjen. Unë nuk e du fare karrotën te bizelet. Nuk e di pse më shijojnë bizelet jashtë mase pa ato. Ti do me ato? Edhe me mirë do ishte pak edhe patate. Po, i prandaj kam xhir se mora vesh, ma tha çfarë bizele pa patate? Jo. Në fakt, atëherë, unë recetën e kam dhënë vetëm me karrota dhe karrotat po flas për variantet, ëh? Nëse janë këto karrotat bebe, unë në fakt edhe kur i het, nga që si ha vetë dhe mi han fëmit, i het kështu. Dhe se cilën në pjatë le ti presi pastaj me... Po, e bën të pas dëshmë mirë, po, është zilje shumë e mirë. Bravo. Apo, në fakt, në tani, kam ka urdisur mishin, dhe do të hedh këtu një qep të thatë. Gjithmonë qepën e thatë tek bizelet e hedh për arsye se që të më trashin çik lëngun dhe e grim mirë. Tash, pra, bizelet bëhen me mish viçi, unë kam sot mish qingji, mix. Kam tull, kam kështu. Po kryesisht tull. Okej. Kam dhe një kock vetëm të vogël. Ama se duhet edhe ajo kocka të shije. Që të dallohet që, jo, që lloj se nuk e lash. Ama se edhe për shije se për lëngu, lëngu. Tani do të pres qepët. Qepët dhe un kur i bëj me pamish, hedh edhe çik jeshile. Se më jep një shije të mrekullueshme. Po sot ne do i hedhim të jeshilen? Ja, edhe mund mos ja hedhim. Okej. Me gjitha atë, ndërkohë që zonja Vjosa pret pra edhe qepët, dua që regjia të më ndihmoj me recetën ja tek janë, sa të shkafat janë brojtaj të regjisë, dhe më dhe më lezojnë në mondje këtë kote fundit. Bizele me mish qingji për realizojmë në këtë pjesë të programit, dhe ju duhen 400 gram mish, një qep, 4-5 qep të njoma, pra qepa e parë është qep e thatë, duhet 4-5 qep të njoma, 2 thelbin hudhër, 2 karota, 2 domate, 50 gram pure domateje, 600 gram bizele të qëruara. Po pra, se janë të freskëta, tani kemi periudhën. Është tamam koha e duhur. Duhet kopër, majdanoz, vaj ulliri, kri, piper i zi. Mesatarisht i bie 1 kg me gjithë ato lëkurat që i qërojmë ne. Po. Por ndryshimi midis bizeleve të thata ose bizeleve kështu të frigoriferit me bizelen e freskët që ndronë, sepse bizele e freskët ka më pak kalori. Është akoma dhe më e tretshme. Me gjithë se kur vendosën në frigorifer dhe për 6 muajet e ruajnë shumë mirë vlerat ushqimore, janë të pasura me vitamina A, B6, B1, janë shumë të tretshme dhe për ata që vuajnë nga koliti, nuk u bëjnë dëm dhe kanë më pak nisejshte se sa bishtajoret e tjera. Është një ushqim shumë i shëndetshëm, lufton kolesterolin, na bën shumë mirë për gjithë ata që vuajnë nga zemra, madje një mua një mjeke, më ka thënë për maman time, që është shumë mirë, sikur për femra 80 gram bizele, ta bën të kur kundra kolesterolit, se kolesterolit jep dhe probleme në zemër. Po, kur për një muaj, vetëm me një qep 80 gram bizele, një domate, pak kopër dhe
në fakt për kolesterolin janë çdo produkt i cili ka klorofil, pra që ka ngjyrën jeshile, të gjitha janë shumë të mira, janë jashtëzakonisht shumë të shëndetshme. Mundohuni t'i merrni sa më të presta atje të mundur. Zonja Vjollca, siç e keni vënë re, gjithmonë sjell produkte të cilat janë të stinës, të kohës, dhe mundohuni të bëni dhe ju këtë gjë, sepse realisht do merrni vlerat më të mira të këtyre ushqimeve. Mos prisni pastaj që ushqimet ose produktet të kenë shije kur nuk kanë kohën, sepse ato sigurisht janë të stimuluara për të rritur. Tani un mishin pothuajse e kam gatuar. Pa. Do të hedh karotën ose mund ta hidhni kështu ose të plotë. Un po e hedh kështu. Okay. Dhe pastaj po hedh edhe ato të plotën për të thënë variantin. Në rregull. Tani do vish ta trazosh çik këtu ti që mos na siknoset ose një çik fare ujë, shumë fare pak. Të nxehtë ujin? Po të nxehtë. Okej. Okay. Dhe e nga të vura mishin më parë, që e ka urdisa një qikë, po e ka urdisa pak si mirë. Që i që unë i për një qikë. Po e me ti, bë, hidi sa dua është ti? Ja me ja kaqë. Kaqë mi? Aqë më aqë, për momentin a i dua. Ja, vazhdo të këtu tani që mos më bëhet kjo kështu. Një. Pak që unë të gri dhe patatën. Të gri dhe patatën, karotën e plotë, kur dhe ja hidhim? Unë ja hidhësh dhe tani karotën e plotë. Pra, karotët e plota po hidhen për ata të cilët nuk i duan në brendësi dhe i përdorin të lloj forme, pra të plotën e gjithsesi le vën pjatën e vetë dhe jemi në rregull. Dhe duket shumë dekorative. Po, dhe në faktikisht janë shumë e bukur këto lloj forme. Nuk i bëjmë patatet shumë të mëdha, për arsye se unë zakonisht i bëj kështu. Jo për patatën, se thashë që nuk e dua, po kur bëj një supë. Po. Për shembull, ti afrohen çik bizeles ose ti afrohen një produkti, jo sa të mëdha, sa të vogla. Atje si, kuptova. Po shihet e mirë atë. Jo, jo, shumë drejtë, sepse edhe estetikisht është bukur. Në fakt që të kesh brenda pjatës dhe gjithë produktet i kesh në formatin pothuajse të njëjtë, le ta quajmë. Atëherë, edhe këtë karotën, nëse do ta shërbeni fjala vjen bizelen, keni pak, nuk do të bëni gjell, po do bëni pak si në trajtën, jo salsën, në quhet salsë, por mund të bëni një pure, patate. Unë purem kështu nuk e dua. Më pëlqen. Po. Patate aty brenda ke bizele nuk e dua. Dhe na një çik gjelle bizele me karrota pa karrota ose mund ta grini karrotën në rende dhe duket shumë këndshëm, shumë bukur dhe nga ana dekorative. Shumë bukur. Dhe del shumë mirë. Shumë mirë dhe shumë shijshme. Dhe pastaj pjesa e mishit mund ta vendosësh mishin thel, mund ta vendosësh në kubik. Po kur ja shohet rasti që mund ta bësh edhe nëse ti domosdoshmërisht mishin, bëre mish të grirë. Jo, mirë, okay, në rregull. Pra, opsionet janë të pafundme. Atëherë patatet do t'i vendos në një kohë më të vonshme, edhe pse është perim që do kohë që të zjej, por ne kemi prerë aq të vogla sa që këto nuk do duan shumë. Nuk do duan shumë kohë. Nëse do ishin me brinj, kjo është me brinj 1 cm, ëh? Nëse do ishte me brinj 0.5 mm, atëherë ajo për 10 minuta ishte gatuar. Okej. Kështu që edhe këtu një çik. Hedhim edhe, pra i hodhëm purin e domateve, tani i hedhim edhe domaten e grirë. Po kjo ujë qëtë të këto? Nuk e di. Ishte patatja. Ishte patatja? Ska gjë. Kishin patate në ujë, sepse patatja dihet që duhet vendosur në ujë. Po sigurisht oksi. Për të mos u nxirë. Tani, kemi hedhur pra edhe qepët, qepën e njom, qepën e thatë, kemi hedhur karotën, dy format të ndryshme të karotës, e kemi hedhur edhe të plotë, të baby karotat që janë të vocilat, por edhe të grira, varet nga shijet tuaja, dhe tani po. Tani të bëja të gjënë që ti të bëjmë më mirë, të flasë. S'kam dhe me qatë në bilgoja. Jo, jo, s'ka, sot jo, je dobet sot në të pikë. Ja të shojmë dhe në fund. Ore, i hodhëm një syne? Jo, s'ka shkuar ora, kur të veje 24, ajo do, po, do dhe 9 minuta. Do dhe 9 minuta për ta rritur. Shtu që... Jo, shumë mirë. Shtu të shikoj, ka zënë një cip, pa jo. Jo, të gjithë të pashë njerë. E, pra, shtu që... Ka filluar, apo shabashë të realizohet, po dalova ato vezën që e hodha unë. Që është përndarë, a? E dalova, pak sa. Mirë, kjo është receta e dytë tashmë. Tani do të zjejë, jo? Do të zjejë, qik 5 minuta. 5 minuta të zjejë. Pasaj jedhim? Do të hedhim bizelet. Dhe patatet. Do të hedhim dhe patatet. Bizelet është mirë që mos të lëmë që t'i zjejmë shumë. Ai që sa të fillojnë të nëzien, të ersohen, të marin, të dekolorohen më mirë të them. Kështu që bizelja dhe tjetë edhe në qik al dente, si kur edhe 10-15 minuta është e mjaftueshme koha. Në vërtet. 10 minuta. Le t'jem që këshu, unë i du pak të fort. Jo, në fakt, bën shumë mirë që jep të mesaj. Jo që t'i dali dhe lëkura bizele, se nuk është këndë shumë dhe në pjatë,
po dhe për shëndetin tonë rrat parë. Nëse ne themi ka këtë vitamin, nëse themi që na bën mirë për të gjithë ata që dhe vuajnë nga koliti dhe kanë probleme me kolitin, është shumë e tretshme dhe u bën shumë mirë për shëndetin. Mm-hmm. Nëse themi që nga të gjithë bishtajorët është një bishtajor që ka më pak nisështe, nuk ka shumë kalori, domethënë nuk ka shumë kalori, nuk na shëndosh. Dhe për gjithë ata që mbajnë dietë, është një ushqim shumë i mirë, atëherë t'ia bëjmë smetin që ne t'i marrim këto vlera. Nëse ne do ta zgjejmë, do ta tekalojmë, atëherë është kot. Flasim kot. Jo, është shumë e vërtetë, në fakt, edhe përgjithsisht duhet që të mos gatuhen shumë produktet që të ruajnë vlerat e tyre ushqyese, sepse e kemi thënë stër thënë dhe besoj tashmë informacioni nuk mungon që sa më shumë të gatuhet një produkt, aq më shumë i humbet vlerat e veta. Tani unë nuk pretendoj që ju t'i hani të gjalla patatën pazira, por mundohuni që t'i bënin t'i gatuani sa më pak të jetë mundur në format që nuk e prishin dhe strukturën e tyre. Po. I hedhim tani dhe bizelet. Po. Të gjitha. Shumë mirë. Po pra të gjitha. Jo thashë të mos dimë shumë. Ja pra të hanit ngopën ju. Të frym zorrën, siç do të kemi gatuar sot, shiko sa bukur duken këto karrotat e plota. Kur u hodhën dhe edhe bizelet, ë? Vërtet, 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 vërtet. Kombinimi i ngjyrave është shumë i bukur. Tani, edhe kur ti hedhim ujin, uji duhet i nxehtë. Po për tani. Po. Ta mbush pak ujin. Kubikët e mishit. Nuk do ta mbushim plot. Mua nuk më shijon bizelja me shumë lëng. E, se shiko, mos më keq kuptoni kur them. Po çfarë? Mua. Po jo, se mos si ju dukem kështu egoiste, ë? Po jo, s'ka lidhje, po ne nga ty do i marrim. Jap mendimin tim, desha të them, që do të më pëlqente më tepër që bizela të jetë kështu e plot, prandaj dhe qepën, e hedh qepën e trash, dikush i hedh miell, absolutisht në jetën time nuk e kam bërë bizelën me miell ndonjëherë. Po, pse bëhet më? Po, trashin lëngun me miell. Jo. Ki patatën, pse ta trashësh me miell? Mo pa patate, unë bëj pa patate, po them dhe nuk e trash me miell. Gri qepën shumë holl, prandaj e vendosa të qepën e fat. Sepse ajo ka forcë të ma trashë lëngun, ndërsa qepa e njom nuk ka forcë të ma trashë lëngun. Tani unë e barazoj, po të them ndoshta edhe një çik më pak me nivelin që kanë përbërësit që janë në tenxhere dhe sigurisht që ne të hamë një ushqim të mirë dhe të gatuajmë mirë asnjëherë në temperaturë të lartë. Kur? Do me thënë, e lë që të zjej në mesatare, në një zjarë të avashë. E servirim apo si servirim, unë e servir sot këshu me tenxhere, këtu dhe ju e përfituroni që nuk do tjetë një gjellë, nuk po bëj supë, po bëj gjellë. Sigurisht do të ketë një çik lëng, do të hahet me lug, por jo me shumë ujë. E kuptova. Mbar nga preferencat, këto janë të mia. Jo, jo, rregull, ne do këtu vi me përvojën time deri diku dhe ato që më pëlqen mua. Absolutisht që po. Edhe ne mundohemi që të përshtatemi, le ta quajmë shijet tona në bazë të shijeve të tua, sepse në fundit këto gatime që bën ti janë shumë të shëndetshme, shumë të mira. Janë recetat e zonjës Vjollca dhe ne shqyqyqi kemi që ti vjedhim. Të recita në shpi. Tani, kemi erzat. Dikush i hedh vetëm kopër, unë hedh edhe kopër dhe majdanos, por do t'ja hedh vetëm 5 minutin e fundit. Nuk ja hedh. Ti grit të bëj gati unë ty? Jo, mi gri unë, pse ç'do bëj unë? Okej. Kjo do zgjej vetë. Ti di. Unë do të fryj kësaj, kështu që ja, por tra. Sa mirë që është kjo, janë këto soba tani me energji elektrike, si ja bënin dikur me zjarr, ti zjarr. Me gaz. Ma me gaz është merë. Po kur regulloshim ato fitilat, që na bëheshin duart, këtu e këtu zi, edhe po t'i kishe të kuruara, do shë një muaj që të i kishin ato. Kemi vuajtur, e zi ka vuajtur, me thëmë të drejtën. E vërtet ka qenë ko. Ne, shiko, unë, do shë ati nënën e kemë të rejse, unë, po, unë dhe brezi im, jemi heroina. Jemi dhe të frakut, jemi dhe të sharkut. Se sot më tepër janë të frakut. Ne jemi si ta dush ti e hedhin vallën. E ndryshojnë brezat, ndryshojnë kora, tashmë është ndryshe, gjithçka ndryshe tashmë. Megjithatë, prap je keni përquar tek vajza, tek fëmijët, kështu që patjetër, prap në botë ti nuk e ke idenë çfarë ndodh. Po gjithsesi, me këto rejat e botës. Po. Në përvendet perëndimore. Jo, shqyr, jemi krenarë në Shqipëri. Okej. Ama un kam thënë që ky është një vend i bukur, por ka sa probleme të tjera, por nëse është çështje tjetër kjo. Shikoj, ne do bëjmë një rezume të vogël shpejt e shpejt, po e bëjmë unë për efekt edhe kohor, edhe që t'ja ungulisim mirë në mendje
shikuesve që janë duke na ndjekur në këtë moment recetat që ne kemi realizuar dy receta tashmë presim që të bëhen gati, pra që të gatuhen ashtu siç duhet. Receta e parë është në furrë, është një recetë shumë e shpejtë për ta marrë me vete, shumë praktike dhe shumë e shëndetshme. Po e shëndetshme, po edhe e shpejtë dhe praktike është dhe receta e dytë me bizelet që zonja Vjollca sapo realizoi në këtë moment. Tani, ti hedh një syun kësaj furrës? Hedh dy. Jo, unë do hedh 4 për atë punë, po. Ta dishi që dishu përvlova. Ashtu, pse? Po mora atë ujin e brokës që kishe mbushur ti. Edhe ç'po bëje? Edhe ja hodha lickës që ta laja. Po pyet mua, thua, është ngrohtë, është i ftohtë, çfarë është ky ujë? Mirë që zvërtita. Po s'ka gjë. Tani, deza do edhe pak. Ne ta marr kjo pjesa e sipërme e bukës, kjo në kapaku, ka marrë një ngjyrë të argjendë pak. Çfarë të fol? Ja, shikat. Ka marrë pak si shumë argjendë. Jo, veza është tamamë çfarë? Është tamam, atëre i ishin pra. Sa ne po jo, fiksë është, niste, ke 2 minuta përpara. Po ç'kërkon ti bosh asaj vezës? Po pse e unë, voi çik shumë. Çu do ti të fortë? E, do pak të fortë. Jo, vëri kapaku se të forcohet vet. Jo. Unë në fakt nuk i kam për qef këto të gjallat, me thonë të drejtën. Pas e s'ka gjë, sot për ty, për ty do sakrifikoj. Alban, mos sakrifiko fare ti, ti të ndën lërë e po deshe qik më shumë, bire këtu... Jo në fakt njërë nga ato me që po shumë punë. Nëzire nëzire këtu sa jo shumë mirë. Pritan zirë. A, shumë, kërë e cita më ka përqyre shumë, me thonë të drejtën. Realisht është shumë e veçantë. Dhe... Dhe mos nga u diqë. Ja. Mirë është, shumë mirë është. Pra në shkëllqyshëm, ja. Vëri këshu ka pakun kësaj si? Si për tani? Tak. Tani? Dhe, priti. Të vidosën mirë që mos diqeni, ja. Ta mbyllë dhe këte? Jo, mos mbyllë, të shohë e njërëzit. Në rej. Po kujdes, një sekundë se do diqesh. Ja, këtë do marë. Do diqesh, shpirë të zimojnë? Ko diqe mund, zjarë ka frik nga unë. Ja. Do kesh punuar të zjarë fikse të një? Asi e! Kam qenë vetë zjarë fikse. Se përsa ka. Ta heqim letrën tani. Po pa tjetër. Ta heqim të këtu. Ka rënë një pikë vezë aty. Po mi, s'ka gjë. Po. Ja të kështë. Dhe? Tani. Marim një pikë. Po. Pikën e madhe. Pikën e madhe, me njëherë. Ndërkoj që unë jedhë një syje dhe gjellës. Më për që ka këtë jala gjellë? Po gjellë bëjmë për ditë? Jo, kemi filluar të komplikojmë edhe termat në guzhinë. Gjellë, mo, ka lezetin e vetë gjellë, kur i thua gjellë. Është një gatim shumë i mirë. Alban, unë vezën e dua surbul kështu. Ja, për ti ta një tandaj, pra mbaj këm gurët e surbulo kështu. Po, sigurisht, ja, sa gjunat, vjen që do hitet kjo do lahet. Po, minë të shi... Ndo një firë të vogë të ta kemi në guzhinë, se helbetes kemi që bëjmë, po... Ja, shikon? Se, po kur doli, një sekundë, për ta afrëm aty. Ha, jo, duke të... Jo, se i radu do matja, ha, s'ka problem, ha. Dalot, ja, se, po kur është në ekran. E bëni këtë, ja u jepni fëmive tuaj, ose e merni me vete në plajsh, ose e merni me vete në piknik, praktiken maksimum, shumë shpejt, dhe mbi të gjitha, shumë e shëndeshme, mos u trëmbni nga buka, është bosh ajo, e ka gryer. Ndëgjo, nëse nuk duham që të nga bëhen këto kështu kajtë e erta, atëre mund të vendosim një letër, alumini, sipër, dhe avujt për plasën, dhe e thajnë akomë më tepër, po mua veza më shion kështu. Oke, po sigurisht. Sigurisht për të marrë me vete në plajsh, atëre mund të alini dhe një 5 minut që tjetër dhe përfundon. Po. Tani do i të kohë minuta, ju lërën 25 minuta. 25 minuta. Dhe jeni në rregull. Tani, këtë do ta nxjerrim kështu. Po. Do ta servojmë këtë lloj forme të gjë tjetër ose ta vendosim. Kemi ja. Okej. Kam të gjënë trash këtu. Tani. Ja. Asaj mirë, kemo për çka shumë. Ja. Sepse jemi, jo, mirë, mund ta kishim lënë tani se po shoh kohën, unë jemi mirë. Sa minuta kemi regjia? Çka? Nuk i kam e kam bërë të shëndetshme komplet, vetëm me 4 lugë vaj, për arsye se ka dhe mishin, ë? Ose ato që duan çik më yndyr, mund t'i hedhin e kanë në dorë. Yndyrën ja u kam lënë ju. Ë? Po. Se me edhe me 4 lugë ka pas njerëz që u zhdukur shumë. Po. Ja, po 4 lugë nuk janë asgjë. 4 lugë nuk janë asgjë për të realizuar këto dy receta. Ja ti kemi recetat e ditës së sotme. Regjia, ju lutem më konfirmoni edhe një herë. Se sa minuta kemi kohë për të rëbëj një rezume të shpejt të dy recetave që zonja Vjollca realizoi sot?
Atëherë për 2 minuta, do të thotë 2 minuta në 1 minutë për njërin, 1 minutë për tjetrin. Tani përsërisim edhe një herë bashkë çfarë bën? Po, atëherë, këtë e din. Këtë sapo e vonë. Shumica po, po e kam fjalën për ndonjërin që sapo i shikon këto simite të mbushura, hamburger të mbushur, do të mjaftoj që të merrni një simite, jo që të jetë pet. Po të ketë pak e fryrë si mitja, presim një kapak, sa më të hollë kapakun, që mos ketë pjesë tuli, pra shumë më hollë, dhe pastaj e boshatisim nga brënda duke lënë muret, do më dhënë pjesën anësore, bëhet fjalë për këtë këtu, ke 6-7 mm. Ja, këtë këtu. Bravo. Pastaj, do të marim një lukë gjallë të shkrirë. Ta vendosim me këtë se mësma? Jo, vendosim, se mbaruam punë ma ato, e pamë, që ta zhjem të mamas të që duhet. Vendosim një lukë gjallë të shkri, e citisim këshu pak fara hollë. Pastaj një lukë gjele nga një lukë. Një lukë gjele djatë të butë që e përdorim dhe për pizza zakonisht, e njëshim një qikë. Pastaj 4 gjethe spinaci, i grim dhe i njëshim gjethet e spinacit, shumë fare pak kripë. Një falë, një gjysëm fete hudhër, për se cilën nga këto po do të vendosni mbi spinacin. Pastaj një fetë domate, jo domate e madhe, se do ju krijojë problem ta prisni ku ta di unë, zgjidhni domate të vogla, një fetë vetëm domate me 0,5 mm trashësi, dhe mbi domaten, pasi të hedhni dy kokra kripë përsëri, syeni një vezë, vezën zgjidhni sa më të vogla e të mëdha që mos edhe e lëvizni çika të tulin që të përthithet të shpërndahet ajo pjesa e bardhë e vezës në për të gjithë pjesën anësore të simites. Dhe funi në fund. I hedhim dhe fare pak një pikë gjallë dhe vendo e mbështjellim me letër alumini se do të ishte bërë gjithë buka kështu. Do ishte kështu nuk hahet. Jo, okay. E pra, të zbut tani. Ne nuk të i marrim i bëjmë peksi madhe. Moje zbut me vezën surb po të shëmë edhe. Po shumë bukur, mirë, hajt në rregull. Hajt në mënyrë perfekte. Dhe ose mbështjelleni komplet, po komplet jo, kështu siç është me alumini. I vendosni një alumini sipër, vendosim në furrë për 20 minuta ato që duan surbull. Ato që duan më të pjekur. Më të pjekur për 25 minuta në temperaturën 175 gradë. Të lumshin duart. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Për recetat që bëre sot. Do të hedhim dhe erzat këtu, po, një çik më vonë. Çik më vonë sa të na zihen. Ndërkohë ne do shkojmë publicitet në këtë moment. Bashkë me ju papshim.